Ndërsa në Kongresin e Shteteve të Bashkuara vazhdon bllokimi i miratimit të një pakete ndihme për Ukrainën, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken tha këtë të njëjtën se Washingtoni do t'i ofrojë Kievit ndihmën e fundit ushtarake për këtë vit, që kap shifrën e 250 milionë eurove. Ndihma e fundit përfshin një sër municionesh për mbrojtjen ajrore dhe sisteme të raketave të artilerisë me lëvizshmëri të lartë, municione artilerie dhe sisteme kundërblindave, mbi 15 milionë fishek, pajisje mjekësore dhe të tjera. Ndihma është siguruar përmes një autoriteti presidencial që mundëson realizimin me shpejtësi të ndihmës përmes tërheqjes nga rezervat e Pentagonit. Në një deklaratë nën koloneli i Marinës, Garon Garn, tha se Pentagoni nuk ka më fonde të tjera për të zëvendësuar armët e marra nga rezervat e Departamentit të Mbrojtjes. Po ashtu nisma për sigurinë e Ukrainës, e cila merret me financime të afatgjata, ka mbetur pa fonde. Presidenti Joe Biden po i kërkon Kongresit miratimin e një pakete ndihme prej 110 miliard dollarësh për Ukrainën, Izraelin dhe nevoja të tjera të sigurisë kombëtare. Kjo paket përfshin 61.4 miliard dollar për Ukrainën, gjysme të cileve duhet për të rimbushur rezervat e Pentagonit. Paketa përfshin gjithashtu 14 miliard dollar për Izraelin, ndërsa 14 miliard dollar të tjerë janë për të rritur sigurinë kufitare të Shteteve të Bashkuara, ndërkohë që fondet të tjera do të shkojnë për nevojat e sigurisë nazipajsor. Por projekt ligji po kushtëzohet nga republikanët, të cilët kërkojnë miratimin e fondeve për të forcuar sigurinë përgjatë kufirit të SBA-s me Meksikën.